Pastrimi po përdoret për pastrim parash, flasin ekspertët. Fenomen shqetësues në Tiranë, po favorizohet nga Bashkia e Tiranës dhe nga qeveria. Dalin përgjigjet e provimit të gjuletërsisë, maturantët morën më shumë 10 këtë vit, pyetja se çfarë bëri turi nuk i ndëshkoi. Vion denoncimi për pasigurinë ushqimore, qumshti të zepa natyral i fshihet data e skadencës, AKU thotë se do të merren masat e nevojshme. Mbetet në qeli Sebastian Mali, nipi Viktor Marku, të dy të dyshuar për ekzekutimin e Kurambillës te komuna e Parisit, i traftoi makina e marrë me qera. Akuzat për korrupsion, prokuroria italiane nis hetimin për zyrtar të lartë brenda gjyqësorit, i përfshirë edhe ish prokurori Luca Palamera. Shikues nderuar, mirëmbrëma, unë jam Gjoj Malsia dhe ky është edicioni qendror i lajmeve. Ekspertët e policisë shprehen se pastrimi i parave në kryeqytet po kryhet nëpërmjet investimeve në fushatën e ndërtimit dhe kjo praktik mbështetet nga Bashkia e Tiranës dhe nga qeveria. Arben Hajdarmataj shprehet se synohet që parat e pastruara të ligjërohen nëpërmjet amnistisë fiskale. Ekspertët e policisë shprehen se në Tiranë pastrimi i parave po kryhet nëpërmjet favorizimeve në fushën e ndërtimit. Sipas ish drejtuesit të policisë Arben Hajdarmataj, dhënia e lejes së ndërtimit bëhet me qëllim pastrimin e parave, me bekimin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës dhe të qeverisë. Gjithë ky ndërtim që bëhet në Tiranë, s'është gjë tjetër vetëm pastrim parash. Dhe ky bëhet me bekimin e Bashkisë Tiranës dhe me bekimin e shtetit shqiptar, sepse institucionet është shumë e thjeshtë që të bëjnë verifikimin e të ardhurave çdo lloj biznesi. Sipas Hajdarmataj, kjo lidhet edhe me nismën e qeverisë për miratimin e amnistisë fiskale, sipas të cilit synohet që paratë fituara nga aktivitetet kriminale të ligjërohen në Shqipëri. Unë kam edhe dyshimet që edhe iniciativa e legalizimit të financiare do thotë që do të bëjë kryeministri, ky është qëllimi kryesor i tyre, që mirë që t'i fusi këto para në banka dhe gjëja t'i bëjë të pastra, por realisht unë mendoj që është gabim. Pak ditë më parë, Shërbimi Informativ Shtetëror publikoi një raport për vitin 2019, ku evidentoi biznesin e ndërtimit, pasuritë e paluajtshme dhe hoteleri turizmin si sektorët mbizotërues të pastrimit të parave. Sipas raportit, zonat bregdetare ato urbane mbeten më tërheqëset, pasi ofrojnë potencial për kthimin shumëfish të investimit fillestar. Partia Demokratike ka kërkuar sot SPAK-ut që të hetojë biznesmenin shqiptar Klodian Mërtiri në kërkim nga Interpoli për korrupsion në Zimbabwe dhe lidhjet e tij në Shqipëri. Ish deputeti i PD-s Kleviz Balliu deklaroi se Shqipëria nuk lufton dot korrupsionin as sa Zimbabwe dhe se qeveria shqiptare vijon ta paguajë miliona euro Mërtirin, megjithse është në kërkim ndërkombëtar. Partia Demokratike akuzon qeverinë dhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj se po i paguajnë miliona euro për inceneratorët Klodian Mërtirit, i cili është në kërkim ndërkombëtar për korrupsion. Ish deputeti Kleviz Balliu thotë se Shqipëria nuk është as në nivelin e Zimbabves, kur bëhet fjalë për të luftuar korrupsionin. Kur ai ka mundur të korruptoj ministrin e shëndetësisë në Zimbabwe, janë të gjitha shanset që edhe firma e Edi Ramës, Arben Ahmetajt apo Erion Veliajt për inceneratorin e Tiranës të jetë blerë me korrupsion. Partia Demokratike ka dhënë shumë prova gjatë këtyre viteve se inceneratorët si në Tiranë, Elbasan dhe Fier janë super afera korruptive që mbajnë emrin e Edi Ramës. Partia Demokratike i kërkon SPAK që të nisë hetimet ku objekt të jetë kryebashkiaku Veliaj dhe kryeministri Rama. Në inceneratorin e Tiranës është e përfshirë direkt edhe banda e Lushnjës. Është në detyrën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion të hetojë këtë korrupsion që të çon jo vetëm në zyrën e një ministri, por në zyrën e vetë kryeministrit të Shqipërisë. Sipas mediave, biznesmeni shqiptar i cili ka përfituar incenerator në vlerën e 400 milionë eurove është shpallur në kërkim ndërkombëtar për skandalin e korrupsionit në Zimbabwe. Mbi të rëndon akuza e korrupsionit së bashku me ministrin e shëndetësisë së atij vendi.
Një tjetër akuzë në drejtim të kryeministrit Rama, Partia Demokratike e ka për kandidimet politike në autoritetin e medias audiovizive. Ish-deputeti Albana Vokshi tha se në kundërshtim me rekomandimet e Komisionit Venecias, po mbahet në garë për autoritetin e medias, Maklen Misha, i cili bashkë me Erion Veliajn kanë themeluar lëvizjen politike G99. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama se po shpërfill dhe po del kundër Komisionit të Venecias, duke cënuar lirinë e medias. Ish-deputeti Albana Vokshi tha se në kundërshtim të rekomandimeve, qeveria po kërkon të zgjedhë në krye të autoritetit të medias Maklen Mishën, një person ky thellësisht politik. Përveç se shkelin ligjin me përkatësinë e tyre të theksuar politike, e përbashkëta tjetër e kandidatëve të qeverisë është se asnjëri nuk përmbush kushtin formal të vjetërsisë në punë. Me këto kandidime partijake, autoriteti i medias degradon në një gjykatë politike që ndëshkon gazetarët dhe mbyll portalet sipas interesit të Edi Ramës. Pavarësia e medias, tha Vokshi, është një ndër 15 kushtet për integrimin. Por çfarë bën Edi Rama që të respektoj këtë vendim të Venecias, i cili është përfshirë edhe si kusht për hapjen e negociatave? Përgjigjja është asgjë. Bën të kundërtën e asaj që po i kërkohet. Partia Demokratike, thot Vokshi, do të bëjë gjithçka që liria e medias dhe liria e shprehjes të mos komandohet me pultin e kryeministrit. Maturantët kanë marrë rezultate më të larta në provimin e gjuhës dhe letërsisë krahasuar me një vit më parë. Duket se pyetja se çfarë bëri turi nuk i ka penalizuar për faktin se 10-at në këtë provim janë disafishuar dhe po ashtu edhe kalueshmëria është më e lartë. Pyetja se çfarë bëri turi duket se nuk i penalizoi maturantët në provimin e gjuhëletërsisë, pasi 760 prej tyre arritën të marrin notën 10 në këtë provim, duke sjellë një rezultat disafish më të lartë, krahasuar me maturën e një viti më parë, kur vetëm 160 maturant arritën të siguronin notë maksimale. Ministria e Arsimit ka publikuar këtë të diel rezultatet e provimit, të cilit ju nënshtruan rreth 32.000 maturant. Teza e provimit u kontestua prej nxënësve, të cilët organizuan një sër protestash para ministrisë, duke paraqitur edhe disa kërkesa. Por duket se mënyra e testimit me alternativ ka qenë më fatësjellse për të rinjt, ndërsa në këtë rezultat mund të ketë ndikuar edhe tërheqja e vetë ministrisë pas kundërshtive të maturantëve. Edhe ata që kanë marrë një notë kaluese janë më të shumt në numër se një vit më parë. Në provimin e gjuhës, vetëm 3.11% e maturantëve nuk kanë mundur të sigurojnë notën 5, ndërsa një vit më parë ishin 4.6% e tyre, që ju desh të jepnin provimin në sesionin e vjeshtës. Nga ana tjetër, shpërndarja e pikëve për të marrë notë kaluese ka qenë e njëjtë me atë të një viti më parë, ku çdo maturant duhet të mbledh nga 50 deri në 60 pikë për të kaluar provimin. Të shtunën u publikuan edhe rezultatet për provimin e gjuhës së huaj, i cili më herët ishte konsideruar nga maturantët me nivel mesatar vështirësie. Kurba e rasteve me Covid në Shqipëri vjen të jetë e lëkundur, ku nga 52 raste që u regjistruan dje, sot janë evidentuar 71 të tillë. Ministria e Shëndetësisë ka bërë mbi 300 testime, por ndërkohë apelon qytetarët dhe bizneset që të respektojnë masat e vendosura. 71 raste dhe 1 viktim në 24 orët e fundit është bilanci më i fundit i Ministrisë së Shëndetësisë, pas 327 testimeve që janë bërë. Viktima mësohet se është një 62 vjeçar nga Tirana, i shtruar në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 327 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 71 raste pozitive. Një 62 vjeçar nga Tirana, i shtruar në gjendje të rëndë, i intubuar, nuk arriti do të mbijetoj me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor. Por duket se problemi aktual mbetet fakti që përhapja e virusit është bërë dhe vijon të bëhet në ambientet e punës ku jepen shërbime, ndaj dhe nisur nga kjo, Ministria apelon për të pasur më shumë kujdes. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet qytetarëve të tregojnë kujdes në mjediset e punës,
aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient për të respektuar masat e higjienës, distancës fizike, shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Në vendin ton janë aktualisht 784 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës. Ministria bën apel për ruajtjen e distancës dhe të higjienës personale. Nga hëna veç transportit ajror do të hapet edhe ai detar. Ministria e Infrastrukturës njoftoi se për këtë vendim ka marrë në konsiderat kërkesat e operatorëve të licencuar në transportin detar të pasagjerëve dhe deklaratën e Komisionit Evropian të datës 11 Qershor për heqjen e kufizimeve të udhëtimit duke filluar nga 1 korrikuj 2020. Në këtë situatë të re, përgjegjësia do të jetë e shoqërive të transportit detar të pasagjerëve, të cilat do duhet të ndërmarrin hapat e nevojshëm për të mundërsuar rezervimin e lundrimit për dhe nga portet e Republikës së Shqipërisë, thuhet në njoftimin e shpërndar për mediat. Megjithse sezoni turistik është çelur prej javësh, plazhet kanë shumë pak pushues, të cilët përgjithsisht shkojnë në fundjavë. Operatorët turistikë kanë shpresën tek javët në vijim. Sezoni turistik ka nisur prej 3 javësh, por janë ende fundjavat ato që mbushin plazhet. Në Ksamil mbërritën grupet e para të shqiptarëve të Kosovës, ndërsa në plazhet publike të qytetit bizotërojnë vendasit. Turistat që vinë po, ata mbajnë sezone si çadra. Për herë të parë në plazhet publike nuk paguhet, ndërsa koronavirusi mbërritur tashmë edhe në jug të vendit ka ndikuar në ndërgjegjësimin për masat e sigurisë. Ka gjithë populli, gjithë bota, mos kemi ne. Në Vlorë, operatorët turistik kanë ulur çmimet deri në 30%, por prenotimet thonë se mbeten në kuotat minimale në krahasim me vitin e shkuar. Presim të jenë më shumë nga Shqipëria, apo nga trevat Kosova, Maqedonia, normalisht kemi bërë më shumë oferta të nduese për këtë klientel. Të vetmet njësi hoteliere të cilat e shohin me shpresë situatën, janë ato të cilat e kanë mbështetur çdo vit turizmin në vendet e Europës lindore. Një fluks shumë i madh rezervimi nga partnerat tonë për Shqipërinë. Për shkak të pandemisë, numri i pushuesve mbetet i ulët edhe në Shëngjin. Atje edhe bizneset janë prapa me përgatitjet. Pjesa më e madhe e bizneseve në këtë zonë turistike ende nuk i kanë ngritur stacionet e plazhit. Thonë se burokracitë në marrjen e lejes për shfrytëzimin e rërës për plazh kanë sjellë këto vonesa. Unë kam 12 ditë që kam aplikuar për të banë çadrat dhe akoma s'kemi një përgjigje. Buna rrosë shumë, si ta kuptën, kushta dhe në rrosë me bojë, morrin me rrosë, se nuk ma mërë me, se onë një 500 veta atje si kanë me shqyrtu këta dosë e këta gjonë. Veç vonecës që shkaktoi në çeljen e sezonit, turizmi në Shqipëri duket se ende mbetet peng i situatës së krijuar nga pandemia e koronavirusit. Rogozhina është një prej bashkive që ka dështuar në menaxhimin e mbetjeve duke krijuar një bombë ekologjike që ka ndodhur ndër vite shkumbini. Për këtë, pak ditë më parë, bashkia dhe firma e pastrimit u gjobitën, por ndërsa bashkia hesht për situatën, përvajsuesit e PD-s atje kërkojnë që parat e taksave dhe të qytetarëve të shkojnë për zgjidhjen e problemit dhe jo për gjoba. Këto pamje tregojnë atë që cilësohet masakër mjedisore me mbetjet urbane në Rogozhin. Vend grumbullimi ndodhet Buzlumit Shkumbin, ku ndër vite kanë përfunduar pjesa më e madhe e mbetjeve. Rrjedha e lumit më tej shtyn drejt detit Adriatik. Për këtë situatë, bashkia e Rogozhinës është gjobitur me 2 milion lek nga IKMT, ndërsa më herët masa administrative është marrë edhe ndaj firmës së pastrimit që derdh mbetjet në lum. Por gjoba duket se nuk kanë dhënë efekte, pasi gjendja mbetet emergjente. Bashkia e Rogozhinës shmang komentet për masat që do të merren, ndërsa përfaqësuesit e opozitës kërkojnë marrjen e masave që paratë e taksa paguesve të shkojnë për menaxhimin e mbetjeve dhe jo për gjoba. Kjo është problemi i dënësuar, pra askush nuk merr masat. Po vish mas 2 javësh, mas 3 javësh, e njëjti problem. Këto mbetorina do hudhen në lumin Shkumbin dhe përfundojnë në Vilbështov. 3 kryebashkiakët e fundit aty janë gjobitur për heqjen e mbetjeve në lumin Shkumbin, por menaxhimi i mbetjeve në Rogozhin mbetet problem pa zgjidhje.
Tërmeti 26 nëntorit la shumë familje në qelë të hapur dhe ca të tjerë në çadra dhe kontenierë. Dëshirë Mali, i cili ka mbetur pa shtëpi, kërkon ndihmën e qeverisë që të mos i lërë pas dore, pasi jetesa në kontenier është thuajse e pamundur. Tërmeti i shtatorit e më pas ai 26 nëntorit e shkatërroi banesën e Dëshirë Malit, antarët e së cilës që nga 26 nëntori jetojnë në një kontinjer. Që prej asaj kohe jetojnë në kushte të vështira, si zgjidhje, krye familjari ndërtoi një barake për të strehuar familjen, të paktën për t'i mbrojtur nga shiu dhe era. Si që shikoni dhe vetë, këta e në kushtet tona. Kemi sa ju këta gjona këtu, me drasa me gjona. Dëshirë Mali, 51 vjeç, tregon se mundi dhe sakrifica e gjithë jetës u shëmbën në një ditë. Komplet gjitha me kondë bofe, me që kam pasë dhomë gjumi, divanet, gjitha të tëra. Jeta ime është vetëm e shpi. Me gjitha rendit që kam pasë. Tani kam vetëm të që kam këtu. Prej muaj shtroket në derën e administratorit për të marrë një zgjidhje, por thirrjet nuk kanë marrë reagim. Keni marrë bonusin e qeras? Jo, akoma. Pse? Kemi aplikuar, nuk në japin gjo. Çfarë ju thonë? Presim, vetëm presim. Magbulja, bashkëshortja, teksa në rrëfen të merin e tërmetit, thot se jeta e saj ka ndryshuar krejtësisht dhe se përpiqet të kujdeset sa më shumë të mundet për higjienën. Përfundova këtu. Fuqia e Zotit përfundon këtu. Sa jem të vujt këtu në Kasala. Po, shumë jem të vujt. Po lahem me kova. Në kanoqës, si s'kemi se la për para. Dimri ishte i tmerrshëm për to, por edhe shirat e Qershorit e kanë bërë jetesën të vështirë. Urdhro, ja kushtet. Këta janë. Këtu gatuem, këtu ham, këtu pim, këtu rrim. Nuk kemi gjëra tjera. Apeli i familjes Mali në Shesh Kalaç shkon për kryeministrin që t'i ndihmoj, pasi jetesa në kontinjer apo barake është pothuajse e pamundur. Prej kohësh, Ora News ka ngritur shqetësimin për fshirjen e datave të skadencës, fenomen që nuk jep as pak siguri tek konsumatorët. Neni 12.2 përcakton se të dhënat e përmendur në etiket duhet jenë lehtësisht të kuptueshme, jenë lehtësisht të lexueshme, të shikueshme dhe të pashlyeshme. Fjala të pashlyeshme nuk kupton të mos jenë, domethënë të mos shihen. Ky është rregulli që AKU ka për produktet që dalin në treg. Ora News realizoi një vëzhgim ku denoncoi me zë dhe figurë disa nga rastet kur data e skadimit fshihet lehtësisht me alkool. Menjëherë pas denoncimit nga ana e Ora News mbi fshirjen e datës së prodhimit apo skadimit, reagoi shoqëria AGS-SHPK, ku kërkoi fshirjen e lajmit, duke pretenduar se kronika është e pasakt, madje duke paraqitur dhe ekspertizën e AKU-s. Pas kthim përgjigjes ju drejtuam sërish autoritetit kombëtar të ushqimit, e cila u shpreh qartë që në VKM është e përcaktuar që datat nuk duhet të fshihen. Në momentin që evidentohet kjo, domethënë fshirja e datës së skadencës, atëherë autoriteti kombëtar i ushqimit do të ndërmarrë masat e duhura konform legjislacionit në fuqi. Ora News prej kohësh ka denoncuar fshirjen e etiketave të produkteve ushqimore, por AKU deri më tani nuk ka marrë ende asnjë mas. Ora News ja vërtetoi dhe AKU-s që produktit të qumshtit të zepa natyral i fshihet data e skadencës. Unë kam bërë këtë me alkohol në një kronik informuese. Shikoje, e ka datën. Okej. Sa e sigurt, thash ndiqet gjurmë në të tilla raste ne ndjekim gjurmëshmërinë në radhë të parë. Sa ti fshi data skadencës është një çështje që dhe penalitetet do jepen bazuar në VKM-n e etiketimit. Pas inspektimit në shoqërinë AGS-SHPK, AKU Drejtoria Rajonale Durrës nuk ka gjetur asnjë problem sa i përket fshirjes së etiketës, por të kundërtën bën gazetarët e Ora News. Gjatë një bisede me drejtorin e institucionit Manush Kullolli, ky fundit u shpreh se nuk është në dieni edhe pse ka vulosur, ndërsa pohoi edhe një herë
se datat e prodhimit nuk duhet të fshihen. Atëherë, të qumshin e ka marrë sot në Durrës, të lutem. Tu kam alkooli, ja do lyp pak gishtin me alkool. Shikoja. U hoq? Ora News do të vijojë që ta ndjek këtë çështje deri në zbardhjen e plotë të përgjegjësit kryesor. 22 vjeçari Sebastian Mali, arrestuar nga policia si bashkëpunëtor në vrasjen e Kuran Billës, është lënë nga gjykata në masën e arrestit me burg. Njeriu, i cili është edhe nipi autorit të dyshuar Viktor Marku, ka pretenduar se ditën e vrasjes kishte qenë atë zonë, por jo për këtë ngjarje, por për të blerë një bluzë në qendrën tregtare. Nuk kam lidhje me vrasjen, donse isha në zonë atë orë pasi kisha shkuar në qendrën tregtare për të blerë një bluzë. Ky ishte shpjegimi që ka dhënë në polici, por dhe në gjykatë. 22 vjeçari Sebastian Mali, i dyshuar si bashkëpunëtor në vrasjen e Kuran Billës në 11 Qershor, ngjarje e ndodhur pranë qendrës Kristal te komuna e Parisit. Por kjo koincidencë dyshim duket se nuk e ka bindur gjykatën, e cila ka vendosur të lërë të riu në masën e arrestit me burg deri në përfundim të hetimeve. Të hënën para gjykatës pritet të dalë dhe daja e 22 vjeçarit Viktor Marku, edhe ky i dyshuar si autori i ngjarjes, i cili u arrestua jashtë Shqipërisë në Maltëzi. Por edhe Marku, gjatë marrjes në pyetje në polici, ka mohuar përfshirje në ngjarje me argumentin se nuk ishte ndodhur fare në Shqipëri. Edhe për to do të kërkohet masa e arrestit në burg me akuzën e bashkëpunimit në vrasje. Sipas materialeve të prokurorisë, dalja e fundit nga Shqipëria për Viktor Markun është regjistruar në Teams në 19 janar 2020. Po pavarësisht kësaj nuk ka asnjë mëdyshje se Viktor Marku është autori dyshuar i ekzekutimit për akmarrje të Kuran Billës. Detaji që zbuloi se Marku ka qenë në Shqipëri disa ditë para ngjarjes del nga dëshmia e pronarit të makinave me qera në Shkodër, i cili disa ditë para atentatit në Tiranë i ka dhënë një makinë tip Smart me qera Viktor Markut dhe nipit të tij Sebastian Malit. Vrasja e Kuran Billës dyshohet se është bërë për akmarrje për vrasjen e Prel Markut në Angli, vëllai i Viktor Markut, për të cilën u dënua 42 vjeçari, i cili fitoi lirim pas kthimit në Shqipëri. Në atentat dyshohet se kanë marrë pjesë disa persona dhe në vazhdën e aksionit për kapjen e tyre, policia ka arrestuar në Shkodër dhe 32 vjeçarin Andi Agraja, i cili u kap me armë pa leje. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 25 vjeçarin nga Irsheku Gzim Haroku, në banesën e të cilit u sekuestrua një arsenal armësh. Arsenali i armëve, i cili u kap në një banesë në Irshek disa ditë më parë, është dërguar për ekspertizë në laboratorin e policisë shkencore. Dyshimet janë se ato janë përdorur për ngjarje të ndryshme kriminale